por gjithmonë bëhen mend se shqiptarët kanë luftuar për mbrojtur tokat e vetë. Dhe kjo asnjëherë nuk do të arrihet të njolloset kjo luftë historike dhe ky kod gjenetik i shqiptarëve që nuk kanë kod gjenocid në shpirtin e tyre. Zoti Jota, kur vetëvendosja shprehet në deklaratën e saj pra se para se të protestohet, thuhet duhet të kërkohet falje. Kujt duhet të kërkohet falje pra në këtë rast? Duhet të kërkohet falje të çlirimtarëve apo vetë kombit? Dojoni, të gjithë strukturat politike, qoftë Kosovë dhe qoftë në Shqipëri, vërtet duhet të kërkojnë falje kombit shqiptar që me mos orientimin që kanë bërë politik të tyre, ose në përçarjet e llojit tillë që kanë ndodhur vazhdimisht në mos koordinimin e tyre, i kanë bërë dëm kombit shqiptar në përgjithësi dhe nuk po e zë vendin e merituar kombit shqiptar në përgjithësi në arenën ndërkombëtare. Unë besoj që në vend që politikanët jenë koklartë që përfaqësojnë një komb tillë të ndershëm, dhe ata me manovrimet e tyre politike sigurisht gjithmonë për të qëndruar sa më gjatë në skenën politike, kombin e kanë kthyer në interes personal apo grupor dhe nuk po e shohin detyrën që ata përfaqësojnë si një përgjegjësi, por thjesht e shohin si një pushtet ose si një mekanizëm për të treguar muskujt e tyre ose forcën e tyre, sigurisht për të përfituar për vete, për familjet e tyre dhe për grupacionet që përfaqësojnë. Besoj që duhet UÇK-ja dhe këta protesta duhet jeni ndërgjegjësim kombëtar, qoftë për Tiranën zyrtare, qoftë për Prishtinën zyrtare, veçanërisht në këta kohë që po kalojmë them, dhe veçanërisht në problemet që po kalojnë shqiptarët në Maqedoni, në Preshevë dhe kudo që janë jashtë. Ne po shohim që dita ditës po zbrazen trojet shqiptare, ne në Maqedoni nesër jemi para zgjedhjeve, dhe sigurisht që ajo që më përpara do t'i ndërgjegjësoj politikanët, ju do të shihni nesër, dhe lufta që po e kanë kuptuar tani nuk është më tani se kush do të fitoj, po është a do arrihet në hapësirat shqiptare cenzusi i 33% që është vënë nga kushtetuta e Maqedonisë, që ata individ që do zgjidhen, a do të kenë cenzus zgjedhje apo do të shkohet në zgjedhje tjera. Në fakt, zoti Jota, kur politikanët përfshihen direkt ashtu si në Tiranë, por edhe në Kosovë, pra rreziku është real që kauza për drejtësinë të humbas ndoshta edhe fokusin, por edhe të shndrohet në duel politik duke cënuar sigurisht imazhin, por edhe rëndësinë historike të çlirimtarëve. Mendoni se ka rrezik pra që protesta për çlirimtarët të shndrohen në një përplasje politike që sigurisht do të dëmtonin vetë çështjen e drejtësisë për UÇK-n? Absolutisht po, nëse shqiptarët nuk flasin një zëri në vijën mbrojtëse, që them UÇK-ja në fund shekullit 21 është vlera më e madhe, ndoshta edhe vlera më e madhe e shekullit 21 që kanë shqiptarët, dhe në qoftë se subjektet politike nuk e kuptojnë këtë mesazh, nuk e kuptojnë që UÇK-ja dhe gjaku i dëshmorëve dhe sakrifica gjithkombëtare e UÇK-s, thashë populli e dha verdiktin, populli mbështeti UÇK-n si Shqipëria, si populli shqiptar i Shqipërisë, si populli shqiptar i Kosovës, si populli shqiptar i Maqedonisë, dhe gjithmonë kur ishte në pyetje UÇK-ja, veçanërisht në momentet kur digje gjithçka ndërkëmb, shqiptarët ishin bashkë. Kështu që UÇK-ja duhet të jetë gjithmonë ku paraqitet dhe ku thirret UÇK duhet të jetë simbol bashkimi. Dhe vetëm në këtë mënyrë ne do të mbrojmë edhe krerët e UÇK-s, po mbi gjithashт ne do të mbrojmë gjakun e dëshmorëve dhe idealin e gjithë atyre dëshmorëve dhe martirëve, jo të vetëm të luftave dhe të fundshekullit, po të gjithë shekulljve dhe mijëvjesharëve që shqiptarët kanë kërkuar. Pra në momentin kur shqiptarët janë më afër se kur për të bashkuar, politika ose ata njerëz që thirren dhe që paguhen mbi gjithash, janë argat të këtij popullit, po punojnë për armikun dhe jo për popullin i cili i paguan dhe i ka dhënë në pozicione të tilla. Zoti Jota, mendoni se nëse sot Hashim Thaçi do të ishte i lirë, do të qëndronte në heshtje përballë kësaj përçarje që po ndodh mes nesh, apo do të fliste hapur, sepse sigurisht pra figura historike e Thaçit mund të kishte ndikim në atmosferën politike? Shifni duke e njohur polarizimin politik që është bërë veçanërisht vitet e fundit në Kosovë, sigurisht që Hashim Thaçi po të ishte jashtë do ishte përfaqësues politik i një strukture politike që ka përfaqësuar. Ajo që shumë ka dëmtuar çështjen kombëtare, veçanërisht mbas luftës, ka qenë tendenca e politizimit të luftës që është bërë. Dhe këta që po dëgjojmë tani janë njësoj pasoja të pikërisht po asaj tendence të individ të caktuar
kanë tentuar që kontributin gjithëkombëtar si që SHK-ja edhe ta personalizojnë dhe ta personifikojnë me vetveten. Dhe kjo është ai dëmi i jashtëzakonshëm që është bërë dhe kjo përçarje që po ndodh nga atëherë. Pra ne gjithmonë kemi apeluar që lufta u bë për popullin dhe jo për subjekte politike. E qartë. Sigurisht që ne në demokraci nuk mund presim që njerëzit që ishin partës lufte dhe me drejt zoti tha që u krijoi dhe ish kryetari një strukture politike të dalin pas lufte. Mirë po, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, imazhin e UÇK-s sigurisht e ka dëmtuar shumë tendenca e individëve të caktuar të thirren dhe luftën ta personifikojnë me vetveten dhe jo t'ja atribojnë kombit dhe gjithë asaj sakrifice mbarkombëtare, sepse në vitin 97, 98, 99, 2000 në Preshev, 2001 në Maqedoni, UÇK-ja ka simbolizuar kombin shqiptar dhe jo individ të caktuar. Çdo tendencë që po bëhet, dhe ju e keni dëgjuar sigurisht edhe deklaratan James Rubin në Hak, i cili mbrojti dhe tregoi realitetin e UÇK-s. Mirë pa ajo që e tha, që nuk u kap nën thojza, që ishte baza kryesore e gjithë atij rrëfimit që bëri zoti Rubin, tha UÇK-ja në Kosovë ka një emër. Liria në Kosovë, Liria në Kosovë ka një emër, UÇK dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë, kjo është e vërteta, po mbi gjithë është përmendi përpara UÇK-n dhe çdo tendencë për të personifikuar UÇK-ja, qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni nga zoti Ahmeti, dhe veçanërisht kur politika shqiptare dhe politika në Kosovë po i aplaudon tendencave të personifikimit. Shifni, UÇK-ja duhet të lehet të trajtojë historia. Dhe ne kemi kaluar tani 25 vjet, ka kaluar një brez dhe UÇK-ja duhet t'i takojë historisë dhe duhet mësohet nga historia dhe mbi gjithash UÇK-ja duhet t'i atribohet gjakut të derdhur të dëshmorëve. Ne sot kemi familjen Jashari. Kemi një familje e cila është simbol në botë për sakrificë për liri. Në vend që ne sot në Kosovë dhe në Shqipëri ne kemi nisur një iniciativë të ndërtojmë një institucion, familja Jashari, e cilë do jetë një institucion bashkëkombëtar, i cili do të bashkojë shqiptarët. Ju e pa që në protestën e djeshme nuk ishte edhe zoti Rifati Jashari, nuk ishte askush përfaqësues i familjes Jashari. Dhe më thoni që kush më shumë se familja Jashari mund të thirret në emër të UÇK-s. Askush nuk mund të thirret më shumë. Prandaj politika shqiptare në Kosovë, politika shqiptare në Shqipëri dhe kudo që është, duhet të tentojnë që këtë vlerë që është familja Jashari të ngrihet në një institucion kombëtar, që mos kesh përdoret as nga politika ditore në Kosovë, as nga politika ditore në Shqipëri, dhe të jetë një institucion dhe një simbol gjithëkombëtar, i cili sa herë që do të ketë probleme me karakter kombëtar, do të jetë në tryezën e bisedimeve, për shkak se vetëm përballë asaj familje, vetëm përballë gjakut të dëshmorëve, shqiptarët duhet heshtin kur përmendet UÇK-ja. Dhe çdo individ tjetër, i cili mundohet të personifikojë UÇK-n, kushdo qoftë ai, bën gabim trashanik për veten, për kombin dhe për qëllimin që ka pas UÇK-ja, që është vetëm sakrificë kombëtare. Pra, unë do kisha dashur që mos politizohet edhe vetëvendosja, mos personifikojë UÇK-n me zotin Hashim Thaçi. Zoti Hashim Thaçi, duam apo s'duam ne, ka qenë përfaqësues politik i UÇK-s. Dhe gjithmonë kur ky thirret si i tillë, duhet nderohet nga gjithë institucionet në Kosovë, në Shqipëri dhe kudo që janë. Dhe është krejt tjetër karakteri i zotit Thaçi si politikan. Qartë. Që në tryezën e gjykimit si politikan, absolutisht askush nuk do kish kundër që zoti Thaçi nga 2002 këndej të jap përgjegjësi për meritat apo keq përdorimet që mund të jenë bënë në detyrën zyrtare. Mirë, po mos harrojmë diçka, që pikërisht duke qenë presidenti i Kosovës, zoti Thaçi është thirrur dhe është akuzuar në Hak. Dhe kjo është ai dëmi i difisht që po gjykohet edhe UÇK-ja, gjykohet edhe shteti i Kosovës për shkak se zoti Thaçi është thirrur, kur është thirrur në Hak, është denoncuar duke qenë president i Republikës Kosovës. Dhe ne duhet të jemi koshient shumë që mos të bëjmë një ndarje mes individit zoti Thaçi dhe përfaqësuesit politik të UÇK-s, zoti Thaçi, zotit Kadir Veseli, zotit Recep Selimi dhe zotit Jakub Krasniqi. Pra, janë emblemat dhe figura politike.
Çfarë duhet të them për këtë? Duhet të them që kur është në pyetje mbrojtja e këtij procesi që është totalisht i padrejtë, sepse në hak sot dënohet emblema e UÇK-s. Këta njerëz ishin bartës të UÇK-s. Dhe jam dakord pastaj që kur të mbrohet kjo dhe kur UÇK-ja dale, dhe jam i bindur, absolutisht jam shumë i bindur që këta njerëz do të lëshohen sa herë që këta do të gjykohen për UÇK-n. Mirë po, absolutisht edhe unë jam i mendimit që çdo individ, çdo politikan i cili ka bajt funksion publik të gjykohet dhe të trajtohet për të mirat apo për të këqijat e tija që ka bërë në krye të detyrës si bartës i funksioneve publike. E qartë, mirë të dha, duke qenë se kemi arritur në fund, do doja ta mbyllnim me një mesazh pra nga ju, si kryetari OVL UÇK-s, cili do të ishte mesazhi juaj për të dy lideret pra të cilët kanë nisur këtë konflikt një ditë para se të ndodhte edhe protesta për UÇK-n, për zotin Rama dhe zotin Kurti, pra sigurisht mund të jetë thirrje për bashkëpunim, por edhe sakrificën ndaj UÇK-s. Sigurisht, mesazhi im do të ishte që sa herë që të paraqitet emblema e UÇK-s përpara në dërball të një proteste, thot zoti Thaçi, zoti Edi Rama dhe zoti Kurti duhet të jenë bashkarisht në krye të detyrës, për shkak se emblema e UÇK-s nuk është çështje personale, nuk është as çështje politike, as nuk është çështje grupore e një subjekti politik, po është thjesht një thesar dhe një emblem kombëtare. Dhe çdo kush që në këtë emblem ose duke shfryzuar të emblem për cilë përçarje në popull, vetëm i bën dëm edhe UÇK-s edhe popullit shqiptar në përgjithësi. Pra, le të jetë emblema e UÇK-s sot, le të jenë këta njerëz që janë hak sot për të gjykuar, le të jenë simboli i bashkimit shqiptarëve dhe ky bashkim sigurisht do të reflektojë them gjithkund ku janë shqiptarët, edhe do të ul politizimin e skajshëm ose parcializimin e skajshëm të politikës veçanërisht në Maqedoni dhe në gjithë vesë të tjera ku nuk udhëheqin shqiptarët, por shqiptarët janë kthyer në tifo grupe politike ose në deg politike ose partijake të njerëz apo tjetrës parti në Kosovë ose në Shqipëri, duke tentuar që në vend të përgjegjësive që marrin dhe që paguhen për të mbrojtur interesat e popullit shqiptar, konkretisht po flas sot në Maqedoni, që është shumë e dhimbshme, ata tani po gjejnë krah mbështetës njëri në Shqipëri dhe tjetri në Kosovë, duke shfrytzuar këtë përçarje që po ndodh dhe jo të japin llogari popullit shqiptar në Maqedoni, popullit përvojtur shqiptar në Maqedoni, i cili sot rrezikon të bëjë një kthim prapa retrograd në interesat e tyre dhe në të drejtat e tij legjitime që ka. Mos harrojmë se sot në Maqedoni, po e themi tani, në gjitha qytetet shqiptare të jeni të bindur që votues ose përfaqësues që do zgjidhet, kandidat që do zgjidhet për kryebashkiak në Gostivar, në Tetov, në Struk, në Shkup, në gjithë qytetet shqiptare, do të jetë i përcaktuar nga zoti Mickovski, sepse votat që do të jap ai do të jenë determinuese për zgjedhjen e kandidatit në gjitha qytetet shqiptare dhe do të pështrojë gjitha të luftë që bën shqiptarët e Maqedonisë, gjitha përpjekjet që bën shqiptarët e Maqedonisë, dhe sigurisht në këtë hise absolutisht një faj do të mbartin edhe zoti Edi Rama, edhe zoti Kurti, të cilët strukturat politike në Maqedoni po i përkthjelin njërin krah dhe tjetrin krah dhe po reflektojnë në këtë përçarje të jashtëzakonshme që ka ndodhur, në vend që ata institucionalisht të vënë në mbrojtje të popullit shqiptar dhe jo të individëve të caktuar të grupacioneve politike. E qartë, mirë, zoti Oda, kemi arritur në fund, ju falenderoj për informacionet dhe kënaqësitë ju kisha sot. Gjithashtu kënaqësi për mua dhe përshëndetje gjithë televizionistët tuaj. Gjithë të mirat. Mirë, ishim me zotin Hoda, kryetari OVL UÇK, ne do ta mbyllim këtu këtë pjesë të parë dhe më pas do të rikthehemi në pjesën e dytë për diskutuar mbi tjera tema. Mirë, jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë të nderuar teleshikues, do ndalemi tek të tjera zhvillime, fillimisht do ndjekim insertin dhe më pas rikthehemi me të ftuarin. Të nderuar kolegë deputet, ka një shprehje që kush harron historinë është i detyruar ta përsërisë atë. Për fatin e keq apo të mirë, një pjesë e juaj nuk e ka njohur atë kohë, atë histori dhe atë marrëdhënie. Dhe kur duart